Mirë se erdhët në Provokacija. Kur i thash Frangajt se kisha menduar që programi tim televiziv në ABC News TV atë titullin Provokacija, ai fillimisht e mori për shaka. Por pastaj kur u bindi që unë e kisha seriozisht, më pa me i palësysh si urdon të më thoshte je në vete, je të çmendur, Provokacija. Kishte merakull se mos titulli keq kuptoi apo nuk pranoi nga publiku. Por le të vim tek thelbi i çështjes. Çfarë do të ndodh në Provokacija? Në Provokacija fillimisht po them se çfarë nuk do të ndodh. Nuk do të ndodhin hyrje, sharje, shpifje. Nuk do të ketë britma dhe sherre. Nuk do të ketë akuza të ngritura kuturu në hava. Nuk do të ketë goditje poshtë brezit. Nuk do të ketë biseda të stërgjata. Një i ftuar si rregull me të ardhur këtu nuk do të qëndrojë më gjatë se 20 minuta. Më pas ai do t'i lërvënë një ftuar tjetër, i cili gjithashtu nuk do të qëndrojë më gjatë se 20 minuta dhe kështu me radhë. Unë do të ftoj në studion time njerëz që gjatë javës apo edhe më herët në kohë të ndryshme kanë hedhur mendime apo kanë mbajtur qëndrime me të cilat unë personalisht nuk bie dakord, dhe mbi bazën e këtij kontrasti ne do të përpiqemi të krijojmë në studio një lloj ballafaqimi midis meje si moderator edhe të ftuarit. Është një ballafaqim që do të jetë një ballafaqim civil dhe për këtë ua garantoj unë, sepse një nga misionet e këtij programi është që të promovoj një lloj debati publik të caktuar, të ngrej debati publik në nivele civile. Të ftuarit do të kenë mundësi të mbrojnë qëndrimet e tyre, do kenë mundësi të zhvillojnë ato më tej dhe të bëjnë më të qarta për publikun. Po në të njëjtën kohë edhe unë do kem rast të mbroj qëndrimet e mia, një pjesë të cilave e di, janë polemike, janë kontroverse, siç është ideja që të vërtetat akademike. Kjo është një tezë që unë e mbrojta gjatë muajve të verës kur bëhej debati i madh lidhur me origjinën e nënës së Skënderbeut. Të vërtetat akademike janë më të vyra se sa një interes putativ kombëtar, se sa një gjoja interes kombëtar. Se ne shqiptarët kemi aftësi vetëqeverisëse të dobta dhe dyshimta, se sigurt na linin të vetëqeveriseshim, rezultati do të ishte ose një diktaturë, ose një kaos, një konfuzion, një anarki e madhe që do të ishte më e keqe se sa çdo diktaturë. Se në këto kushte rritjen e ndikimit të huajve në politikën shqiptare unë nuk e shoh me qortim, nuk e shoh me qetësim, madje e miratoj, se nuk janë të huaj që kanë faj, pse punët tonë shkojnë keq. Se Europa nuk është kurva e motit, siç thoshte në momentet e një patriotizmi të dëshpëruar dhe nervoz Gjergj Fishta ynë në lautën e vet të malësisë. Përkundazi, Europa ka qenë prore shërbimi i urgjencës për ne. Se është me këtë logjik dhe për shkak të vetdijes që komi shqiptar ishte i pafuqishëm, që elita shqiptare para luftës së dytë botërore u bë pothuajse e tëra kolaboracioniste. A mos vallë du të japi një medalje për këtë? Jo, afërmend që jo. Nuk kisha këtë në mendje, por nga ana tjetër unë mendoj se nuk kemi pse t'i dënojmë en blok, pa një pa dy. Sidomos atë pjesë të elitës që kolaboracionizmin e zgjodhi në bona fide. Pastaj, historia e Shqipërisë nuk është një histori e mbushur me qindra Mithat Frashra, me qindra Ernest Holiqa, me qindra Mustafa Kruja, që ne të lejojmë vetes luksin që ta hedhim në koshën e historisë një Mithat, apo një Ernest, apo një Mustafa Kruja. Një gjë e fundit. Unë e di, formula e këtij programi mund të bëjë një numër njerëzish që, si thuaç, përpiqen ta evitojnë pjesëmarrjen në këtë program, sepse kështu evitojnë dhe ballavaqimin, të cilin ata për arsyet e tyre nuk ta donin. Por unë do t'i ftoj të gjithë. Do doja të diskutoja me të gjithë, pavarësisht nga orientimi i tyre politik, kulturor, fetar, gjinor, seksual apo ku di unë. Unë do ftoj në studio
edhe Sali Berisha, i cili përpara disa ditësh me qira fjala më quajti megafon qeverisë. Do ta ftoj të flasim edhe për këtë gjë. Veç në martë. Po jam i sigurt që s'ka për ta ardhur asnjëherë. Mirë, kjo ishte hyrja që unë doja të bëja në fillim të episodit të parë të programit Provokacija. Dhe tani le të fillojmë. Koço Kokëdhima, shumë faleminderit që këtu. Erdha me shumë kënaqësi, me qenë se është emisioni juaj i parë, të shëroj t'ju uroj shumë suksese në këtë sfidë të re tuaj. Rofsh. Unë ndërkohë që po bëja të monologun tim, unë kisha ty përballë, dhe kjo gjë më jep edhe pak emocion, me thënë drejtën. Po ti, kur kisha atë momentin kur po flisja për rolin tuaj në politikën shqiptare, kishe një lloj nervozizmi, nuk kishe dakord me mua. Sigurisht që ka këndvështrime të ndryshme në këtë gjë, edhe ka interpretime të ndryshme për çështje të ndryshme, qëndrime të ndryshme. Edhe unë kam një rezervë në këtë bashkëpunimin e Shqipërisë me partnerët e rëndësishëm të saj, ndërkombëtar, kryesisht Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara. Vetmja rezervë thelbësore që unë kam është lidhur me faktin që më është krijuar përshtypja se veçanërisht Bashkimi Evropian toleron një regjim, një qeverisje antidemokratike në Shqipëri. Në emër të sigurisë dhe stabilitetit. Gjërë, nuk janë ata që tolerojnë, jemi ne që tolerojmë. Nuk duhet tua kërkojmë atyre, mos tolerojnë. Unë nuk po ndaj këtu fajtorët, por për një popull që është i shtypur, sigurisht që kanë rol të veçantë ndërkombëtarët, sepse ky vend nuk është një republikë demokratike, ky është një regjim tiranik qeverisja në Shqipëri. Dhe kur për sa kohë populli është i lirë, nuk ka shumë mundësi në dorë populli. Vetëm se këto të huajt, unë i kam parë qëndrimet e tua në vijimësi lidhur me të gjë dhe e di që keni një opinion krejt kundër me timin. Vetëm se këta nuk kanë uzurpuar pushtet dhe fuqi këtu. Këta kanë plotësuar një bashki që këtu ekziston. Dhe shqyr që janë për mua. Më lejo të shpjegoj. Po mos ishin ata, nga një këndvështrim, ne kemi një trashëgimi sot, njerëzimi ka një trashëgimi të pasur. Edhe mund të perifrazoj këtu një nga baballarët e themelues të Shteteve Bashkuara, i cili thotë se ata njerëz që heqin dorë nga liria thelbësore në emër të sigurive të përkohshme, nënkupto stabilitetit përkohshme tjera, nuk meritojnë as lirinë, as sigurinë, as lirinë, as stabilitetin. Nga kjo pikpamje, sigurisht që mund të ngrem shumë përgjegjësi. Por thelbësore është që të kuptojmë se populli jonë nuk është popull i lirë. Është një popull i shtypur. Dhe jo vetëm që është një popull i shtypur, dhe nuk është fjala vetëm për shtypjen këtu, por është një popull i friksuar deri në palc, sepse kaq poshtërsisht është qeverisur ky popull dhe kaq tiranisht sillet pushteti me ta. Ti kur thua që është qeverisur poshtërsisht, ke parasysh 5 vjetet e fundit apo ke parasysh? Kam parasysh 25 vjet e fundit. Kam parasysh të 2 palët, ose të 3 palët. 50 vitet e komunizmit. Jo, nuk futemi fare tek 50 vitet e komunizmit. E injorojmë për të shkuar kombo. Kanë analizë krejtësisht tjetër. Nuk është situatë krejtësisht tjetër. Ajo është një diktaturë, por ka ligjësi tjera, sjellje tjera e kështu me radhë. Kështu që problemi që kam unë është i problem se sa rol luan veçanërisht Bashkimi Evropian, sa pal bëhet ai me të drejtën legjitime të popullit ton për liri dhe demokraci. Sa bëhet kjo fuqi që e mban në këmbë qeverinë e Shqipërisë me injeksionet edhe me donacionet dhe me financimet e saj, sa bëhet pal me
të drejtat e popullit shqiptar për liri. Koço, unë e di që është anomali, pushteti që kanë të huajt, ambasadorët, dhe të huajt në përgjithësi, në Shqipëri është një gjë anomalike, nuk shkon, nuk ka kuptim. Mirë, po unë përsëris, nëse ata nuk do të ishin punë në këtë vend, nuk do të shkonin më mirë. Po unë, më mirë, mbyllën mua betë se nuk jam duke thënë fare këtë gjë, unë jam duke kërkuar një gjë shumë elementare, që Bashkimi Evropian, në qoftë se toleron qeverisjen antidemokratike të Tiranës, në qoftë se toleron shkatrimin e Republikës Demokratike në Shqipëri, në emër të stabilitetit, nuk do ketë as stabilitet dhe as demokraci. Gjot, merrim pak me veten tonë. Unë jam dakord me ju që këtu gjërat nuk shkojnë mirë. Le ta them 25 vitet e fundit. Mirë, për këtë kemi përgjegjësinë e të brendshme. Dhe kur them në të brendshme, nuk kam parasysh vetëm njerëzit që quhen Sali Berisha, Edi Rama, Fatos Nano. Kanë përgjegjësi edhe njerëzit që quhen Koco Kokedhima, Mustafa Nano, sepse kanë pasur një hapësirë publike që e kanë shfrytzuar në mënyrë të caktuar, kanë pasur një zë, kanë pasur një foltore. Dhe ne kemi bërë të bisedë edhe privatiste. Ti nuk bie dakord me këtë lloj analize. Ti nuk do ta mbash përgjegjësinë për vete. Unë jam këtu drejtues i një force politike dhe nuk jam thjesht për të bërë muhabet muçi. Unë nuk bie dakord fare me këtë gjë, sepse roli dhe përgjegjësitë janë të ndara dhe ne nuk I kemi hyrë askujt në hak. Ne kemi bërë punën tonë dhe detyrat tona dhe kemi mbajtur qëndrimet tona në jetë dhe unë jam shumë krenar me qëndrimet që kam mbajtur në jetë dhe unë rolin tim e kam bërë shumë mirë dhe shumë korrekt. Kjo vrejtje juaj nuk është se nuk qëndron në përgjithësi. Në një kuptim të caktuar, unë I bashkohem kësaj vrejtje kur kemi në vëmendje sa intelektual të Shqipërisë që I ka mbuluar frika ose indiferentizmi, që janë tërhequr atje në ato interesat e tyre të përditshme dhe nuk marrin përgjegjësi për zhvillimet e mëdha të vendit. S'mund të thuash që kjo është vërtet, po vetëm unë jam jashtë, minjan. S'mund ta thuash këtë, se e njëri që ke pas një media të rëndësishme, ke qenë një nga biznesmenët më influent në vend, ke pas edhe një zë kështu dhe politike të Unë kam përdorur zërin tim dhe mediat e mia dhe investimet e mia në përputhje të plot me ligjet në të mirën e vendit në çdo rast. Nuk kam asnjë qëndrim në jetë për të cilin të jem pishman. Unë kam punuar dhe shekulli dhe unë kam arsye të jem njeriu më I kënaqur nga bashkëpunimi me ty, sepse unë kam gëzuar në mënyrë të plot lirinë time editoriale dhe gjitha opinionet e mia I shpreha. Mirë, po unë jam I sigurt në anën tjetër që shekulli ka qenë një gjë e kontrolluar nga Koço Kokedhima. Shekulli I ka garantuar lirinë profesionale të gjithë punojësve vetë, me standarde. Kur nuk ka bërë shpifje për ndonjë person, kur nuk është porositur ndonjë njeri t'i bëj job dikujt tjetër, t'i bëj goditje dikujt tjetër etj. Janë kërkuar gjithmonë standardet profesionale nga të gjithë. Kështu që ajo politike editoriale që më ka takuar mua e kam bërë me transparencë të plot për publikun, haptazi gjithmonë në çdo palë zgjedhje etj. Dhe për atë liri flasun. E shikon dhe impostimin që kemi në këtë ballavaçim që bëjmë bashkë. Duhet ta anketojmë të gjithë ata që kanë punuar me Koço Kokëdhimën, nëse ky është opinioni jot. Unë nuk di a janë të kënaqur ata. Më gjeni vetëm një provë që në 20 vjet aktivitet timin, më gjeni vetëm një reporter, një dëshmitar, që të thotë ka marrë një porosi ose shtrënguar një herë vetme për të gënjur. Të përdori një fakt pa vërtet, përkundrazi, të gjithëve ju është kërkuar një gjë prerazi. Çdo fakt duhet jetë I vërtet në vetvete. Dhe kjo është një gjë kaq e thjeshtë dhe kaq. Tani pranoj unë them çështja e lirisë është çështje themelore, Mustafa. Edhe liria për të zgjedhur është liria më themelore akoma, sepse është një gjë substanciale e patjetërsueshme që konsiston në atë që e bën njeriu të jetë njeri. Liria për të zgjedhur. Këtë liri I kanë eliminuar shqiptarëve këta. Këtë liri I kanë rrëmbyer. Fjalën për zgjedhjet. E kam fjalën për lirinë elementare, themelore, po, sigurisht, të qytetarëve të Shqipërisë për të zgjedhur. Është liri themelore që mungon. Dhe e ka bërë ilegjitim pushtetin në Shqipëri. Kemi 2 krah të pushtetit që kanë
Qarë motivi ka demonstru Edi Rama? Të vetëm në lakmi që ka demonstruar është lakmia për pushtet. Është e njëjta lakmi që ka demonstruar edhe Saliu nga krau tjetër. Lakmia e pangopur dhe e paepur për pushtet. Pushteti është qëllim për ta, nuk është instrument, nuk është mjet. Dhe qeverisja atyre është kaq autoritariste, sa që, shikon është gjithje ka arritur Shqipëria sot, njerëzit sot kanë frikë të flasin. Kanë frikë. Me thënë frikë po të them. Frikë. Ka frikë nga Dirama tani. Po, ka frikë gjithë Shqipëria. Shiko një të punësuar ti sot në Shqipëri. Në shtet. Ka frikë në shtet edhe në privat. Ka frikë të flasi sepse shteti futet deri te privati. Në qoftë se ka në privat edhe atje këta hulumtojnë dhe investigojnë deri në lajket në Facebook. Një nga zërat privat më kritik, ndaj kësaj qeverie është Koço Kokëdhima. Ka pas ti mendon që mund të unë kam 20 vjetë që luftoj me të gjitha qeverit. Mendon që mund të jem unë person që shantazhohem nga dikush, nga kush do qoftë. Kjo është dhe i provë që nuk ka pra? Kjo nuk shtrohet. Kjo është një provë që qeveria nuk është sulmon privat. Kjo është një provë që mos e përdor shembullin tim, se shembulli im është shembulli i njeriu që nuk është thyer dhe nuk është tërhequr nga çdo lloj sulmi barbar që i kanë bërë këto qeveritarë që qeverisin Shqipërinë për 20 vjet. Në këtë rast bëra pak edhe avokatin e djallit, se nuk jam shumë i sigurt, bile jam i përjur të besoj në këtë që qeveritë shqiptare e kanë pas zanat të punë, që të ushtrojnë presion edhe ndaj atyre që kanë punë në shtet edhe ndaj atyre që janë privat. Po unë duhet të mbetemi pak te, unë e di që jeni kritik ndaj kësaj qeverie, e përmendëm shumë se një herë edhe Edi Ramën. Kjo bën pak përshtypje tek audienca dhe tek opinioni publik shqiptar, Koço, sepse misia e Koços me Edi Ramën ka qenë një nga misit më spektakolare të 25 viteve të fundit. Edhe fakti që ti je prishur me ata, me Edi Ramën, kam përshtypjen që e kompromenton të gjithë kauzën tënde kundër Edi Ramës sot, sepse veprimi jot është një nga qindra veprimit e ngjashme që janë bërë. Shumë njerëz kanë provuar të i kundërvijen pushtetit në momentin që janë prishur me pushtetin. Dakord, e kemi bërë një herë këtë bisedë dhe më vjen shumë keq që jam i detyruar ta bëj me ju përsëri këtë bisedë, më vjen shumë keq, sepse ju flisni këtu si të ishit krejtësisht pa memorje, flisni këtu me të njëjtën lehtësi që flasin shumë njerëz që nuk kanë as formim dhe as kujtesë, sepse më fal. Ja ta shpjegojon. Unë kam mbajtur qëndrime krejtësisht parimore në të gjithë bashkëpunimin dhe miqësinë time si me Edi Ramën dhe me të gjithë politikanët e tjerë të Shqipërisë. Kam qenë krejtësisht parimor në të gjitha qëndrimet e mia. Kur nuk kam bërë ndonjë deal me ta në kundërshtim me normat, me rregullat, me ligjet apo me moralin tonë shoqëror. Po vetëm se Edi Rama nuk u prish në momentin që u prish me ty, Koço. Nëse ka qenë prish, nuk ka qenë prish gjithmonë. Tani, unë me Edi Ramën kemi bashkëpunuar për interesa krejtësisht kundërta dhe nga pozita krejtësisht kundërta me njëri tjetrin. Ai është përpjekur të fitojë nga pushteti im, ai është përpjekur të fitojë nga reputacioni im, është përpjekur të përfitojë nga mundësitë e mia dhe e ka bërë këtë gjë në fund me servilizëm absolut sepse i tillë është ai dhe servilizëm ndaj të gjithëve. Ndaj të gjithëve, ndaj gjithçkaje. Ndërkohë që kur ai erdhi në pushtet, ishte i detyruar të qëndronte të gjitha angazhimeve që kishte deklaruar si përpara gjithë qytetarëve të Shqipërisë në krye të asaj opozitës dhe të çonte në vend premtimet që i kishte bërë popullit shqiptar, premtime që ne besonim se do t'i qëndronte. Çfarë bëri ai? Shkeli mbi të gjitha. Bëri atë që kishte bërë Saliu, bëri atë që kishte bërë Fatosi e kështu me radhë. Ju kujtohet se çfarë bënte Saliu më? Mohonte të gjitha gjërat që tentonte të bënte Fatosi në pushtet dhe anasjelltas. Dhe kur vinin në pushtet, thjesht bënin ato gjëra që thoshin. Ju kujtohet kur në 2005 Saliu thoshe nuk do bëhet parku energjetik në Vlorë, nuk do bëhet teci i Vlorës, nuk do bëhet kjo, nuk do bëhet në të vërtetë gjitha. Çfarë i theshim ne? Që ai tec nuk do punoj kurrë. Filloi Saliu erdhi në pushtet, vajti bëri të njëjtën gjë.
E kështu me radhë, në të çdo zë që të marrësh, në çdo angazhim. Që ju e keni një shpjegim tuaj më tepër. Të gjitha gjërat, edhe Edi Rama, ju kujtojnë gjithë deklaratat që ka bërë. Hapini shikojini. I ka mohuar, do ta anillonte Rabiskanin, thoshte. Do ta bëj këtë, s'do bëjmë import mbetjesh, s'do bëjmë incinerator në Shqipëri, etj. Shikoni ç'a bëri. Unë kam të një dukuri. Tani më thuj një çështje ti që unë sot e ngrë këtë çështje, por që nuk është koherente. Unë nuk jam koherent me ta. S'kam asnjë çështje unë. Jam shumë koherent. Sigurisht zhgënjimi im është shumë i madh për sa i përket Partisë Socialiste, që ra në duart e këtyre e një mafje ordinere dhe e praktisi të gjitha kauzat dhe mundësinë e fundit që kishte Shqipëria që të shkëputesh nga ai llumi i Sali Berishës e komprometuan këtë. Zëmërimi ka me zëmërimur. Këtu unë kam me dukurinë që këtu edhe ju e njihni këtë dukuri, ndoshta mund mos jetë rasti juaj, por këtu njerëzit e pushtetshëm bëhen të këqij për shumë njerëz në momentin që prishen marrëdhëniet e këtyre njerëzve me njerëz të pushtetshëm. Për çfarë janë prishur me Edi Ramën? E diti për çfarë janë prishur me Edi Ramën? Po se di unë di që Edi Rama ka qenë shpjeguar sot edhe në kohën një këshit mikë. Jo, s'është e vërtetë. Jo, s'është e vërtetë. Ka ndryshuar, është transformuar Edi Rama? Po si ka mundësi ta thuash deklaratë të tillë kur pritshmëritë ndaj një figure politike janë të lidhura me pushtetin. Pritshmëritë nuk janë të lidhura me e kupton me... Ja, po janë lidhur me sjelljen publike, me moralin publik, që ai manifeston gjatë gjithë kohës. Po këto sjellje i manifestojnë opozita i këto sjellje më. Pa i ka qenë kryetar bashkie, Koço tani, nëse nuk i ka manifestuar atëherë, si manifestoi ka sot? Njësoj është pushteti, bile ishte pushtet më direkt. Shiko Mustafa. Ti ke ndonjë vërejtje për ndonjë qendrim timin, për ndonjë Jo, nuk kam, mua më bën përshtypje kjo. Si të bën përshtypje kjo? S'të bën përshtypje gjithë përmbajtja edhe gjithë përmbajtja e kauzave që mbrojur s'të bë ka përshtypje ti. Si të bë ka përshtypje fakti që unë jam përballë këtij zotërisë, siç kam qenë përballë Metës, siç kam qenë përballë Saliut, siç kam qenë përballë Fatos Nanos dhe çdo pushtetari tjetër të korruptuar. Por nuk mund ta pranoj Koço që Edi Rama u bë i keq në momentin që ti u prishe me Edi Ramën tani. Unë nuk them fare që Edi Rama është i keq. Unë gjykoj politikat e qeverisjen e tij. Këtë jam duke gjykuar. Unë nuk jam këtu për ndonjë çështje personale me të. S'kam asnjë pakënaqësi personale. Ti për Edi Ramën ke thënë ai shumë se dëgjoj. Ne do kemi tani këtu në ekran një frazë që ka thënë që është shumë e fortë, kupton? Ma thuaj ti ma thuaj të jap përgjigje. Ngelej kështu. Ja ta lexojmë se do të na dalë këtu në ekran. Ma thuaj zotëri. Ka qenë një moment që ti ke folur për të marrëveshjen që qeveria jonë po lidh me qeverinë greke, që ata i quajnë marrëveshje historike dhe shpreha jote është fjalë për fjalë. Nëse kjo qeveri, mund ta kthesh ti kokën këtu, Po e gjej me vëmendje dhe e shikoj. Nëse kjo qeveri, jo nuk e di që dilati, okay. Nëse kjo qeveri do të dëmtojë qoftë dhe 1 milimetër hapësira detare dhe toksore të Republikës Shqipërisë, Edi Rama do të jetë e sa të pashtoptani i ditëve tona dhe do të ketë fatin e sa të pashtoptanit. Për mua Koço Kokëdhima, kjo nuk është gjua që do të përdori një personazh publik i staturës Koço Kokëdhimës. Ju Mustafa, të dëgjova dhe që parë në atë hyrjen tënde që predikove se duhet të edukojmë popullin dhe duaj që të sjell një perifrazim shumë të lutem. Më lërë të bëj një perifrazim të thjesht fare, që ushqimi më i mirë për trurin është liria djalë. Liria, ne duhet dhe në këtë çështje që diskutojmë këtu, ki parasysh se atë që kam deklaruar, që kam shkruajtur dhe që ju e lexuat këtu, e deklaroj përsëri sot, me gjakftotësinë më të madhe. Më dëgjoj me kujdes. Ato historitë e sa të pashtoptanit nuk janë krijime letrare, po janë të vërteta historike. Dhe nuk besoj që ti dëshiron t'i kthehemi të diskutojmë se sa e mirë ishte, të lutem. Ta mbaroj, të lutem ta mbaroj. Tani do mblesh ta mbaroj. Okej, tash 2017 nuk do të thotë asgjë për këtë histori që shpjegojmë apo jo. Për çfarë konotacioni ka figura e Sat Pashës dhe pse ka këtë konotacion. Unë s'ke fol për marrëveshje, ne nuk e njohim akoma, nuk është lidhur akoma, ne nuk dimë gjë. Unë kam fol për çështë fakte të njohura publike, nuk kam fol për gjëra që si njohim. Nëse e keni lexuar atë qëndrimin ton, ai qëndrim është ky, që çfarë godet ai? Mungesën e transparencës. Faktin që këta e trajtojnë Shqipërinë si plaçkën e tyre. Faktin që ky zotëria
nuk konsultohet kur, nuk ka transparencë, nuk konsultohet kur, as me presidentin, as me kuvendin, as me deputetët, as me një institucion të shtetit shqiptar. Ju kujtohet se çfarë thanë deputetët e shumicës, Mimi Kodheli me shok e tjera, nuk kemi dieni për marrëveshjen. Këto do bëjnë të papërgjeshëm, nuk do bëjnë sa të pashtotanë. Më fal. Dhe të gjitha këto, çfarë informacioni kemi mësuar ne për të dyja takimet me ministrin e jashtëm grek, të ministrave të jashtëm, janë informacione që i kemi marrë nga burimet greke të informacione. Që mund të jenë dhe pasakta. Nga burimet greke. Nuk po i futem fare unë të saktat pasakta. Dhe historikisht, ne nuk kemi pasur negociator që të mbrojnë si duhet interesat e Shqipërisë. Historikisht. Dhe kjo gjë është e rëndësishme që ta kemi parasysh. Transparenca është imunitet për Shqipërinë. Përfshirja gjithë institucioneve të Shqipërisë, të qeverisjes dhe të shtetit tonë, është garanci që këto marrëveshje, që janë vërtet marrëveshje historike, dhe që janë momente shumë të rëndësishme për Shqipërinë, të jenë marrëveshje të realizuara pa dëmtuar çështjet shqiptare. Dhe me që jemi këtu, dëshiroj të them që në qoftë se ky zotëria me rrugët e tij intransparente, duke e trajtuar Shqipërinë si plaçkën e vet, do dëmtojë interesat strategjike të Shqipërisë, do ketë të njëjtin fat politik që ka pas Esat Pash Toptani. Ai do jetë simboli i një Esat Pashe të vitit 2017. Dhe për këtë marrëveshje, të lutem, dhe për këtë marrëveshje them dhe dy fjalë. Për këtë marrëveshje them dhe diçka tjetër. Ne sigurisht që mendojmë se na interesojnë marrëdhënie shumë të mira me Greqinë, si me gjithë fqinjit tonë. Duhet të zgjidhim problemet e vjetra pa kriju problemet reja. Edhe për këtë jam dakord. Po nuk mund ta retushojmë historinë tonë. Dhe nuk mund ta fshijmë ne çështjen çame si një çështje e mprehtë me të cilën qeveria jonë për çështjen çame do flas me Mesila Dodën që e ka radhë me njërin mbas Koço Kokëdhimës. Dëgjoni, nëse të pëlqejmë ky lloj ballafaqimi në këtë studio. Do ishte dakord që ta vazhdonim, se mua më ngeli biseda përgjithshme dhe do ngelen vazhdimisht biseda përgjithshme sepse është biseda e shkurtër. Do ishte dakord që të vijë javën tjetër ta vazhdojmë si bisedë, nëse ke interes, edhe nëse ke qef. Unë Mustafa jam i hapur për të gjitha, për çdo çështje, të shpjegoj qëndrimet e zgjidhjes për çdo rast. Ne jemi shumë të hapur dhe jemi shumë të angazhuar, sepse dëshirojmë në mënyrë shumë të fortë që Shqipëria të marrë një rrugë të mirë, të ndalojë rrënimin e saj demografik dhe ekonomik dhe t'i kthehet rrugës së lirisë dhe të rivendosi Republikën Demokratike. Me çfarë do të vazhdojmë edhe javën tjetër me Koço Kokëdhimën këtë bisedë, sepse na ngele përgjithshme edhe përsëris për shkak të formulës që kam zgjedhur, do ngele shumë biseda përgjithshme, të cilat do të tentojë dhe do përpiqem që të rivijoj në programin e radhës. Koço Kokëdhima, falenderoj shumë që erdhe, ishte i ftuar i parë, unë të ftova edhe për shkak të shijes mirë që Koço Kokëdhima më ka lënë gjatë eksperiencës që unë kam pasur 3000 vite më përpara te Gazeta e Shekullit, por edhe për shkak të një lloj karizme që unë ja njoh personazhit Koço Kokëdhima. Falenderoj edhe një herë. Shumë faleminderit Mustafa për ftesën. Publicitet. Me Mesila Dodën, që unë e kam në studio, shumë falenderit që je këtu. Kemi qenë në fundit e programi Opinioni Blendi Fevziut, dhe aty e pash të zëmëruar, e pash me nerv, patriotik, flakte në tokë, ca portrete grekësh nacionalist. Edhe do flasim... Jo sa portrete, ato ishin në fakt, në që përqen krete sakt, ato ishin përmendore, bustet, që janë bërë Napoleon Zervës, që është njeriu numër 1 që kreu, që ekzekutoi genocidin ndaj shqiptarëve të Çamres. Ato bustet ku janë? Në Selanik janë 3, në Selanik, në Athinë dhe në Parg. E mbajnë si hero kombëtar, me sa duket, më vonë mbas luftës u bë dhe ministër i punëve botërore dhe ministër pa portofol, derisa amerikanët kërkuan shkarkimin e tij pikërisht për genocidin që kishte kryer. Gjo, Mesila, grekët janë, këtu bjem dakord bashkë, grekët janë një nga popujt më nacionalist në Europë. Ose le të themi që klasa tyre politike është një nga klasat më nacionaliste.
Mirë, po tani, lind pyetja, është bukur t'i përgjigjesh me t'njëjtën monedhë nga pozicioni i pjesëtarit e i komi tjetër, që ty t'ka fqinj, është kjo receta, se unë mendoj që edhe ti je nacionaliste. Unë jam patriote, sepse nacionalizmi ka marrë padashjen në gjuhën tonë përditshme, ka marrë tonalitete negative, e thënë. Unë kam shumë për zemër them dhe nacionaliste, po jo me kuptimin e fanatizmit apo të një personi i cili sulmon një kom tjetër. Patë mbrëmjet pasi me urrejtje shumë anti-greke, ose këshu duke. Ja, një sekundë, atëre, unë dua që ne t'jemi të hapur në histori, po edhe të kemi mundësi që të kemi shkëmbim opinioni. Jo të dali një president dhe thotë këto janë kolaboracionistë dhe vazhdojmë të njëjtën gjuhë urrejtje, sepse ti e kreu shtetit, siç ishte rasti i fundit, apo të kemi disa persona të cilët thonë kjo është historia sepse e vendosin ata. Nga ana tjetër, mos harrojmë që unë jam njëri i cili e respektoj shumë kulturën, filozofinë greke, gjithçka tjetër, e cila ka ardhur nga i truall, le themi, se pastaj le të flasim se kush janë persona që kanë populluar atë pjesë, atë zonë të gadishullit. Gjithsesi, për të kthyer tek historia jonë, nuk shoh që ne po i përgjigjemi me të njëjtën monedhë, as pak. Të mos harrojmë që është një individ, Mesila Doda këtë. Shiko, jo, është interesante. Ti do kërkoje e leve që qeveria ti përgjigjen me të njëjtën monedhë apo jo? Bile kjo është përkënaqësia jote ndër Ramës. Absolutisht po. Do duhet që të kishte, domethënë në çdo diskutim do duhet që të ketë reciprocitet në bisedime dhe sigurisht edhe të jetë me dinjitet një titullar i shtetit kur shkon të bisedojë për këtë çështje. Nga ana tjetër, të mos harrojmë që nuk është fjala për një histori bosh, për një histori që s'na përket. Është një histori genocidi, është një histori spastrimi etnik i pastër, i cili ka ndodhur, vërtet ka ndodhur në 44-ën, por që vazhdon dhe edhe sot e kësaj dite, se ti mos askush nga ne nuk mundet që të bëj sikur nuk e kupton që ka disa njerëz që nuk shkojnë të shohin dot as pronat e tyre, as shtëpinë e tyre dhe as të respektojnë lëvizja e lirë e popullatës. Pra, janë disa të drejta të mohuara në vazhdimsi. Unë e njoh mirë relativisht mirë, tragjedit në Çame, edhe nuk është vetëm me luftën botërore, që fillon para luftës parabotërore, 1913, me masakrën e Selanit, kur u thirrën 73 krerë të Çamërisë, nga të gjithë familjet, dhe u masakruan, u thirrën gjyra në një mbledhje dhe u masakruan. Ai ishte momenti i parë i cili u tentua që të leshte pa një kokë, pa një udhëheqje të vërtet. Më pas me shkëmbimin e popullsisë së bazë Tratatit të Lozanës, dhe kjo ishte goditja e tretë që u bë. Pra ishte një spastrim etnik i mirë menduar dhe i shtrirë në kohë. Janë 3 data që janë të rëndësishme. Kjo nuk ka diskutim. Non ci piove, kur thonë italianë, dhe Mesila sa po shkruar në Italia. Mund ta themi apo është sekret? S'është një gjë. Mesila shkon në Itali vjen. Po, historianët tanë kanë përshtypjen që edhe ti mezi e pranon kolaboracionizmin në atë masi ka qenë, sepse ka pas për shkak të faktit që Shqipëria u përfshi në luftë, edhe për shkak të faktit që Italia fashiste nëpërmjet pushtimit të Greqisë premtonte edhe bashkimin e Troje Çame me trungu shqiptar, aty ka pas shumë Çam që ka bashkëpunuar me fashizmin. Atëre, kjo nuk pranohet. Deduksioni juaj është një deduksion logjik, thua që derisa ato kanë qenë pro nesh, atëherë ne duhet kemi qenë me to. Mirë, po faktet flasin ndryshe, dhe unë faktet i kam shpinë time, në fakt, sepse unë kam... A ti përjashton fare për kolaboracionizmin? Unë mendoj që sigurisht që mund të ketë njerëz që mund të kenë pasur në bashkëpunim, po janë krejtësisht, jo do me thënë në shifrat mund të janë individ caktuar. Po kjo s'do me thënë asnjë gjë, ti nuk mund të bësh dot kolaboracionist një popull, nëse ke pasur disa prej tyre cilët kanë patur këtë lloj ideje apo lloj bashkëpunimi. Pastaj ç'të them Muçi? Për shembull, ja po them një gjë shumë interesante. Gjyshi dhe gjyshja e Tim Shoqi, Enkelit, kanë qenë të dy partizan. Po them pjesa më e madhe dhe pastaj kanë qenë partizan, ndërkohë që prej tyre kanë shpallur kolaboracionist pas një lidhje dhe kjo është bërë me një arsye shumë thjeshtë. Dhe kanë shpallur për shembull fëmijë 6 vjeç, 7 vjeç, jo të mëdhenj, i kanë shpallur ato me arsyen që të bëjnë shpronësimin. Pra, është tentuar që të bëhet vjedhja e pronës duke përdorur dhe duke bërë një faj kolektiv, ndërkohë që faji nuk mund të jetë kolektiv. E para dhe e dyta, ti nuk mund të gjykosh dot 1000 e kusur persona dhe ndërkohë mos ti dëgjosh për gjën e tyre. Do kthehemi te kjo ne, dhe zorojmë pak të punën e
kolaboracionizmit. Nuk ka patur në atë mas... Jo, mua më duket edhe logjike që të ketë pasur, sepse nuk është se ka shumë dokumenta, po unë po të shta çam në atë kohë, edhe në qoftë se konteksti do ishte ky, që një shtet i fuqishëm si Italia, po sulmon Greqinë, e unë të shta çam aty, unë do kisha alamet motivimi për të qenë këtu në Greqë, për të bërë Italinë. Në historinë tonë, kemi në i moment ne që luftojmë, se unë nuk kam parë në i moment që neve, përveç luftës dytë botërore për pjesës partizane, ne përgjithsisht nuk është se kemi, ne kemi luftuar me njëri tjetrin, më kollaj, mund që se sa kemi luftuar kundër tuaj. Kundër otomanëve, ja bërë të luft. Po, okej. Mbi bazën e kësaj logjike të thua që nuk ka pas. Mbi bazën e kësaj logjike, unë nuk flas. Shiko, të ndajmë në mënyrën e diskursit me njëri tjetrin. Nëse flasim me logjik, më do thoja, po, shumë mirë, duhet kishte, domethënë derisa këtu premtonin këtë bashkim. Në fakt nuk e kanë premtuar Italia, por e ka premtuar Gjermania, bashkimin e ka premtuar nazizmi, bashkimin e trove për Kosovën. Italiani i Greqisë ishte një premtim që nuk ndodhi të paktën, po nëse edhe mund të kishte qenë. Pra, me logjik, nëse do flasim me logjik, hajde i flasim logjikës, por hajde flasim fakteve. E di çka ka ndodhur muçi? Ka rreth 4 vite që shteti grek ka investuar një grup njerëzish që të shkojnë dhe të kërkojnë fotot të bashkëpunimit të shqiptarëve të Çamërisë me gjermanët dhe nuk kanë gjetur. Dhe ndërkohë sot edhe ajo që përveç asaj ishin sa foto tjera që ishte Kociasi që kishte qenë kryetari i Bashkisë së Athinës me Goebbelsin, ishte kryeministri me taksa me Goebbelsin. Në momentin që Shqipëria është pushtuar nga Italia, i vetmi kryeministri që ka përshëndetur pushtimin ka qenë kryeministri me taksa. Pra, ne kemi disa momente që historia na flet ndryshe në faktet tona. Me taksa në veç edhe ai çama? Edhe ai anti-çama? Jo, nuk është çështja e saj. Unë po flas se kush janë qëndrimet e një qeverie apo një qeverie tjetër. Nuk po i hyj kësaj. Pra, sot unë kam disa fotografi të krerëve më të lartë të shtetit dikurshëm të Athinës me Goebbelsin, por nuk e gjej dhe nuk kanë pasur mundësi që t'i gjejnë bashkëpunimet e tyre me bashkëpunimet e shqiptarëve të Çamërisë me fashistët. Që ashtu siç thua di mund të ketë individ saktuar të cilët mund kenë bërë dhe zgjedhje tilla, se nuk është nuk mundet hajde të gjykojmë pastaj rast pas rasti, por nuk është ky rasti. Tani unë ju kam parë ju jeni i pak kënaqur ndaj mënyrës se si qeveria jonë po i qaset kësaj marrëveshje të famshme me qeverinë greke. E që do ishte një marrëveshje, për mua do ishte rëndësishme, nëse do ishte marrëveshje do mbrodha dhe interesat e kombit shqiptar sigurisht. Edhe keni qenë shumë i pakënaqur. Tani ka dhënë një intervistë Edi Rama për gazetën Tanea greke, edhe unë kam shkëputur një pasazh i cili është sinteze si thua e mendimit të Ramës lidhur me zgjidhjen e çështjes çame në kuadrin e kësaj marrëveshje. Edhe unë do të thoj që ta shifrim pak të sintezën, këtë pasazhin që kam zgjedhur unë. Edhe Rama në thelb thotë këtë, çamët, unë e kam marrë fjalë për fjalë, kanë të drejtë të vizitojnë Greqinë. Dhe tokë me fëmijët e tyre duhet të kenë mundësinë të pretendojnë të drejtat e pronës në rrugë gjyqësore, ashtu siç mundet normalisht të bëjë çdo qytetar evropian. A mund të imagjinoni sot në Europën e shekullit të 21 që burra e gra të moshuara nga Shqipëria të ndalen kufi e tjera. Kjo është ideja. Me fjalë, këtu çfarë objeksioni keti? Me fjalë, cila është zgjidhja jote çështjes së Shamit? Atëre, absolutisht që nuk kam objeksion në thelb për faktin që do duhet që të zgjidhet e drejta e pronës, e drejta e lëvizjes. Ka një moment i cili është momenti moral i kësaj historie dhe është ideja të drejtat e njeriut të mohuar e drejta jetës e mohuar. Në qoftë se aty ka rreth 3500 persona të cilët janë vrarë, shteti grek i sotëm nuk është përgjegjës për atë që ka ndodhur në vitin 44, po minimalisht duhet kërkoj falje për atë që ka ndodhur dhe të heqi bustet dhe përmendoret e njerëzve që kanë kryer masakrën. Dhe kjo është gjëja e parë që duhet bëhet. Në qoftë se shteti grek vjen dhe kërkon respektimin e të rënëve të tyre, atëherë shteti shqiptar do jetë detyruar me të njëjtën reciprocitet i cili është një nga parimet më të rëndësishme të drejtave të njeriut të kërkoj respektimin e të rënëve në vend, sepse sot kemi përfunduar që në Shqipëri kemi disa varre pa kocka dhe ndërsa atje kemi disa kocka pa varre. Pra themi eshtra pa varre në një krah dhe varre pa eshtra nga krahu tjetër. Dhe kjo nuk është reciprocitet, dhe kjo nuk është respekt për të rënën, dhe kjo nuk është respekt për të vdekurit. Qeveria Rama as ka ecur kësaj anë, në negociate? Unë me atë që neve kemi informacion deri tani, dihet që kjo nuk madje ka diçka e cila do të jetë shumë e rëndë në qoftë se ndodh, unë shpresoj shumë që nuk është e vërtet,
që negociohet de fakti që duhet heqim edhe termin çamëria nga librat edhe nga tekstet shkollore, sepse thuhet që është një term irredentist. Nëse kjo ndodh, atëherë këtu duhet jetë fundi i kësaj histori dhe unë shpresoj shumë që mos jetë e vërtet. Këtu ka një dëshirë për të lidhur një marrëveshje e cila t'i zgjidhë një herë mirë gjitha problemet që ekzistojnë. Kjo nuk mund hiqet, kjo nuk mund zgjidhet duke hequr termin çamëria apo Kosova. Sepse Kosova dhe çamëria janë dy qytetërët e kombit. Nëse Mesila Doda do ishte ministre e jashtme, ose si thua është personi kryesor, negociator që do profesionet e parë shqiptare. Edhe në fjalë do merren të mirëqen fakti që Mesila Doda ka dëshirën të jashtëzakonshme, do që ti lëm prapa çka kemi probleme. Do ishe gatshme ti që të bëhet disa lëshime, sepse po kërkohet bëhet gjë e madhe, kupton? Më fal, kush është gjëja e madhe që po bëhet dhe kush është gjëja e madhe që po arrihet për ne, jo për ata. Për ata e diun se çfarë po bëhet. Edhe për ne, të normalizosh marrëdhëniet me një fshi, nuk është pak. Ne si kemi pasur një marrëdhënie të luftë, ata kanë mbajtur një ligj lufte kot, sepse e mbani vetëm për të penalizuar dhe për të mbajtur të ngrira prona. Po situata kjo është. Por ne kemi shkuar e kemi ardhur të gjithë në nivele të ndryshme institucionale, pra nuk kemi patur këtë. Ka pas një shkëmbim tregtar ekonomik shumë të madh mes dy shteteve, kështu që unë nuk e shoh ta normalitet. Ne kemi qenë ndonjëherë me luftë me pushkë, përveç rastit kur ato kanë ndërhyrë, e dini më që është një shumë interesante, është i vetmi shtet që nuk njeh kufit toksor tonët. Dhe e mban gjendjen në mënyrë të tillë që sa herë që të ketë mundësi të bëj hapa përpara. Tani mendojnë që ky është kombi evropian dhe neve duhet sillemi në mënyrë pasive dhe duhet sillemi ndryshe. Unë jam shumë dakord me ty, sepse unë mendoj që ne kemi të gjitha arsyet e botës dhe do duhet që të kemi marrëdhënie të mira me njëri tjetrin. Qoftë edhe për fatin që kemi një popullsi në rrënjë që mund të jenë që kanë shkëmbime dhe janë shumë të ngjashme. Por kjo nuk mund të kalojë dot nga poshtrimi i shqiptarëve çamërisë apo i shqiptarëve përgjithsisht. Ti s'ke pse të fillosh nga aty ku ato duan, sepse ti ke një të drejtë mohuar dhe ke drejtë mohuar 10% popullsisë shqiptare, nuk kemi pak. Ka një po vetëm është një problem historisë, mund të mbetem një peng i atij problemi. Jemi në vitin 2070. Është problem i të drejtave të njerëzit. Po mirë, Sudetët gjerman, si e zgjidhen me Çekoslovakinë çështjen? Pra, çdo komb evropian apo rasti i Kapodistrias, çdo komb evropian kur bën rishikimin dhe kur le të themi vendosim këtë paqen e madhe mes nesh, do duhet që të nisim nga periudhat nga ku kanë nisur, nga ku kanë lindur. Pse kërkojnë përkujtimoren e atyre që kanë rënë në vitin 40 dhe nuk ngrejnë një përkujtimore për ato që rënë në vitin 44 tek e fundit. Pra, ka mundësi, se nuk mund të themi vetëm ne po lëshojmë për çfarë në fund fare. Kemi vetëm një avancim të agjendës tyre dhe kemi një agjendë tonën e cila ka ngelur pesu e ngrirë. Të them më çfarë, opinionin tim, jemi në fund të programit. Ne kemi një situatë caktuar. Ne kemi një fqin caktuar që ka emrin Greqi. Edhe ne dimë që Greqia është kjo që është. Se njohim historinë e marrëdhënieve tona. Ne dimë gjithashtu që Greqia është anëtare e Bashkimit Evropian dhe ka dorë edhe procesin e integrimit fjalë procesin e negociatave ka dorë. Nëse Greqia thotë jo Greqia, apo një vend thotë jo, bllokohet. Kështu që ka dorë një mjet presioni. Bëjmë real politik, Edhe nga ana tjetër ne jemi në negociata me Greqinë, ne jemi në pozita më të pafavorshme se siç është gjithmonë një vend i vogël, e kupton? Kur negocion me një vend të madh. Të gjitha këto, edhe në gjithë tjetër që mua skujtohet, krijojnë një kontekst. Ne nuk kemi vend i vogël. Ne jemi kombi, i çik më i madh, po jo, si vend jemi i vogël. Kombi më madh, pikërisht pra. Pra kush është mënyra e tyre që ti mbaj të shkëputura dhe të copëzuar me qëllim që të jenë gjithmonë vendi lider. Tani, nga ana tjetër, nuk më shkon fare ideja që sa herë ne duhet të ecim përpara të bëjmë negociatat apo çdo hap tjetër drejt integrimit, ne duhet lëshojmë pjesë sovranitetit tonë. Nuk është diçka e cila mund të falet dhe nuk falen dot as territoret e vendit, as historia jon, as drejtë e njeriut nuk shkelen me këmbë, sepse disa persona duan që ta shkëmbejnë këtë. Në fundit mos e kujto se është kaq e thjeshtë për një vend evropian të thotë jo nuk dua, sepse nuk mund ta bëj dot një herë bën me Maqedoninë, pastaj me Shqipërinë dhe gjithë për çfarë? Pra, nuk është se edhe kjo mund të jetë kaq e thjeshtë edhe për palën greke. Gjithsesi, ajo që dua të them Muçi për ta mbyllur sepse besoj jemi në minutat e fundit, është vetëm një gjë që
politika shqiptare kishte nisur të trimërohej dhe kjo ishte në një farë mënyre edhe një lloj jo vetëm krenarie, po edhe motive me cilin u bë një fushatë, fushata kuqezi, ishte gjithë për Shqipërinë. Dhe nga ky flamuri kuqezi sot dolëm jo vetëm internacionalista, po dolëm të shtrirë barkas dhe vetëm nuk e di se çfarë mund të themi akoma për marrëdhëniet me fqinjin. Sigurisht që dua marrëdhënie të mira, por si për interesave të komunitetit të çam nuk mund të shkelet dhe nuk mund të kalohet nga askush. Jam shumë i kënaqur që të pata këtu. Edhe unë që isha këtu. Efkaristo Boli. Faleminderit shumë. Do të thosh para kalo. Faleminderit shumë i tonë. Mirë atëherë, pata Mesila Dodën, ishte e ftuar e dytë e programit të sotëm, i ftuari i tretë do të jetë Arjan Curi. Arjan Curi, shumë faleminderit që jeni këtu. Mirë u gjeta dhe ju uroj për emisionin, studia shumë e bukur dhe shumë komode. Faleminderit. Në fakt, ti bën pjesë të ftuarit e programit të parë, pëton edhe vetë ju ke një status veçantë, pëton në kuptimin që përpara se të ftoja, përpara se të bëja ftesat, unë mendova, këtë duhet ftoj. Duke qenë se formula e programit është që të ftoj njerëzit të cilët gjatë javës kanë thënë gjëra që mua nuk më kanë lënë indiferent, më kanë ngacmuar, edhe si thua më kanë gjetur edhe në mos dakordsi të pjesës ose totale, edhe gjeta shumë njerëz që thanë gjëra të tilla, me cilët unë jam dakord. Në fakt shumë do gjithë javën. Edhe unë mendova që ftoja përveç tjerësh Arjan Curin, domethënë juve, sepse ajo që thatë ju, i vetëm më la pak kështu, si thuash, në mos dakordsi, po është dhe i gjë e rëndësishme për të diskutuar. E kam fjalën për atë që thatë te programi i fundit në Opinion, ku kemi qenë dhe bashkë, në kohën që Fevziu ju pyeti se si ka qenë eksperienca juaj personale në Greqi, me fjalë si jeni ballafaquar ju vetë personalisht me racizmin edhe me fenomene të tilla në Greqi, përgjigjja juaj ishte e tillë. Le ta dëgjojmë. Unë kam jetuar 10 vjetë në Greqi dhe po dëshmoj realisht që nuk kam vuajtur asë një ditë për të mos thënë asë një minutë nga një lloj diskriminimi kulturor. Grekët, si kundër edhe shqiptarët, janë shumë të hapur me njëri tjetrin. Tani, edhe andej dhe këtej mund të ketë ndonjë njeri ekstremist, po e përgjithshmja është shumë pozitive. Tani, unë isha në studio kur ti e the këtë gjë, dhe kur e the këtë gjë, unë mendova, Arjan Curi është duke manifestuar korrektesën politike në nivele maksimale. Apo është e vërtet kjo që të the? Shiko, në rrafshin personal është e vërtet, sepse nuk pretendoj të jap gjithë panoramën e marrëdhënieve shqiptaro-greke ose të. Mund të kem pas një shok, një mik që mund të ketë ndonjë problem. Por personalisht unë nuk kam pasur asnjë problem. Dhe këto ja dëshmoj me përgjegjësi totale. Kjo mund të lidhet edhe me faktin se unë megjithmonë kam qenë për 10 vjet në Greqi, por unë kam frekuentuar ambiente akademike, ambiente universitare. Kam qëndruar në për fjetina studentësh, dhomat kanë qenë personale, etj. Dhe kjo, përfshirë edhe gjithë ambientin ku ne qëndronim, mund të na bënte më të mbrojtur nga shqiptarët e tjerë të cilët mund të kenë pasur probleme të kësaj natyre. Përpse në qarqet akademike, sipas jush, racizmi mungon, a? Në qarqet akademike, ku kam jetuar unë, racizmi mungonte në mënyrë absolute. Ju keni qenë në Greqi në para vitit 2000, Unë kam qenë në Greqi, po, jo, nga 2000 deri në 2010, diçka e tillë. Në 10 vjeçarin tjetër, sepse nuk e di pse mendoja që ti ke qenë para vitit 2000 dhe në mendjen time, duke dëgjuar shumë përvoja dhe eksperjenca të individëve të ndryshëm, ose i kam dëgjuar nëpërmjet me dëgjimeve publike, ose i kam dëgjuar në rrugë private, në mendjen time ishte krijuar imazhi i një trajtimi gati shqinërzor në atë periudhë, 10 vjeçarin e parë, me njëherë mbas rënies komunizmit, me dukurinë e njohur, me presionin që u bëje njerëzve për të ndërruar emrin, sepse ndryshe si do ishte si kau balash aty në Greqi, apo edhe me presione natyre të tjera. Nuk e di, ti këtë gjë nuk e ke jetuar fare. Unë nuk e kam jetuar, por nuk po e them që se kam dëgjuar ose që nuk ka ndodhur. Personalisht, ndoshta unë kam patur fatin që këto situata të mos t'i kem në jetën time këtë 10 vjeçar. Po në jetën publike greke, ti e njeh greqishten? Sigurisht. Sigurisht.
ka qenë për shembull një gazment Kaplani, që është shumë i njohur. Në jetën publike greke ka qenë shumë aktiv në ato 10 vite. Ka dhënë mësim në universitete publike. Ka qenë gazetar, shkruante në të përditshmet më të mëdha greke. Gjithkohës dilte ftuar për televizione, ai fliste një greqishte perfekte. Me emrin gazment, me emrin Kaplani. Unë po ju them që ka momente dhe atmosfera dhe ambiente ku njerëzit dhe mund t'i kenë patur këto probleme, por nëse ti vetë, se ka një konsent Mustafa që jepet, nëse ti vetë reziston me një lloj digniteti, mund të mbash dhe emrin tënd, dhe fen tënd, dhe profesionin tënd, dhe të ecësh pastaj përpara. Unë jam i sigurt, dhe jam a priori i sigurt, që shoqëria greke është më sofistikuar se sa kjo shqiptare. Edhe kur them a priori, me fjalë pa e njohur fare, e marr me mend. Unë them në një moment aty, që ne kemi qenë me shqiptar, megjithatë them, grekët ishin ata që na ftonin më shpesh në shtëpitë e tyre për dreka dhe për darka, sesa miq tanë shqiptar, të cilët rezervoheshin në këtë pjesë. Por megjithatë, nuk e di, edhe duke ndjekur media greke, ai sa kanë pas mundësi ta ndjekën kur është raportuar në gjë Shqipëria, ose në shtypin e botës. Elita greke, politike dhe kulturore, është një nga elitat më nacionaliste në Ballkan, më rezulton mua. Në Ballkan, në Europë. Në Ballkan jo. Apo jo, ty nuk rezulton kështu. Mua elita greke më rezulton po aq nacionaliste sa elita shqiptare. Okej, po kjo nuk e nderon elitën greke, sepse elita shqiptare ne e dimë kjo nuk e nderon as elitën tonë. Megjithatë, elita greke është, për shembull, ne bënim shaka me greke, sepse në elitën greke thënë elita kishtare, që është edhe ajo politike. Edhe aty ka një referencë për elitën kishtare. Aty ku? Sot, tek emisioni, tek pjesa që ke shkëputur. Sot që ne flasim, kryepeshkopi i Greqisë është shqiptar, është Arvanitas. Unë kam studiuar filozofi dhe filozofi religioni dhe ka patur momente që fakultetin tim e vizitonte për ta përshëndetur kryepeshkopi i Greqisë. Kur ai merrte vesh ne ishim shqiptar, na drejtohej dhe na fliste shqip. Ç'bëni djelma? Dhe ne na bëi qefi për këtë gjë. Dhe bënim shaka me shokët tanë grek dhe u thoshim siç na dhatë një kryepeshkop grek. Ne ju kemi dhënë ju një kryepeshkop shqiptar dhe e kemi shkëmbyer pak a shumë forcat. Në stafin e fakultetit ku kam studiuar, kishte mbiemra Shpata, mbiemra Shkurti, vazhdimisht njerëz të cilët nëse i pyesnim na pranonin origjinën e tyre arvanitase. Kështu ka dhe në elitën më të lartë greke politike, ndoshta se pranojnë me kaq lehtësi se që pranonte elita akademike ose kishtare, të paktën dëshmitë e mia, por ka pafundësisht shqiptar në elitën e lartë politike greke. Në atë natë programi Opinion, nuk di që shije ju la ju e gjithë biseda, por mua aty më bëri përshtypje një gjë, edhe nuk ishte hera parë, është gjithmonë ashtu ndodh, sa herë që ftohet ndonjë pjesëtar i minoritetit, aty krijohet një lloj ballafaqimi midis atyre që janë shqiptar, safi, dhe atij që është i huaj, që nuk është i joni, që është minoritar. Mua kjo nuk më pëlqen. Unë do doja që ne të gjithë ta shihnim edhe atë pjesëtarën e minoritetit, ta shihnim si një shtetas shqiptar, siç është shtetas shqiptar, edhe ta shihnim njësoj të interesuar për të mirën e këtij vendi, njësoj siç jemi edhe ne, të interesuar. Po këtu krijohet një lloj dualiteti dhe një lloj kështu ballafaqimi, edhe tjetri shihet si tjetër, shihet si s'ka lidhje me ne, dhe kjo gjë i bën ata, i vën në pozitën e vështirë që ata me vërtet ta besojnë këtë gjë. Edhe ai nuk ndihet shqiptar. Kjo krijon idenë që ata janë si mish i huaj në këtë vend, ndërkohë që ata janë si të gjithë ne. Unë atë emision isha në lidhje direkte dhe ju shikoja nga ekrani, por edhe unë ndjeva shumë keq që për shembull zotin Barka e trajtuat përveç jush në atë mënyrë, domethënë që ti greku, ne të kemi dhënë prona. Se është e parë, gjithmonë ashtu ndodh. Ndërkohë që unë po të them prap një eksperiencën time, e ftuar në televizionet greke, unë nuk jam trajtuar kurrë në një mënyrë të tillë. Madje neve ndonjëherë, nëse mund ta quaj këtë diskriminim pozitiv, liej mes rreshtave ideja që shikoni shqiptarët sa kanë ecur, shikoni shqiptarët sa kanë studiuar, shikoni shqiptarët sa para nesh janë ndonjëherë, dhe gazetarët abiteshin me këtë pjesë. Prap po të kthehem te gazment Kaplani, një respekt i jashtëzakonshëm në të gjitha ambientet ku ai ftohej dhe ne kishim kënaqësi dhe krenari që e shikonim. Ne duhet të çlirohemi nga këto, zoti Nano. Domethënë, nuk ka faj dikush pse ka lindur grek. Si mund të akuzosh dikë ti je grek, ti greku? A mund të jetë termi grek sharje në vetvete? Ose si kundër ne pastaj ankohemi kur na thoshin në Greqi Albanosi. Albanosi në vetvete arriti mori një konotacion negativ. Ne gjithmonë shikojmë fajin tek tjetri.
Dhe nuk e kuptojmë që një pjesë e kësaj, e mos respektit që marrim, është pikërisht për fajin e asaj që ne kultivojmë vetës tonë dhe sjelljes tonë në raport me tjetrin. Dëgjoj, gjatë javës, në fakt nuk është gjatë javës, është gjatë tyre jave, ti ke qenë në një program tjetër, ke qenë në programi i Arjan Curit, Zona Lirë, dhe aty në ballafaqim me Sali Berishën, ti pate një moment të caktuar, një pjesë e ligjërimit të troqi vëmendjen e shumë njerëz dhe shumë media, dhe u raportua edhe në portale. Edhe unë të ftoj ta ndjekim edhe një herë, megjithëse ti e ke të qartë për çfarë bëhet fjalë. Ta ndjekim së bashku. Një udhëheqësi madhor të protestave që do ta rikthenin Partinë Demokratike në pushtet. Po është një diell aq i fortë që ndriçon, sa që ditën nuk mund të duket asnjë yll tjetër në PD. Ky ishte momenti që u raportua nga shumë media, kryesisht të majta, duhet thënë. Mirë po, ajo që më bëri përshtypje mua, sepse bisedën po e bëjmë bashkë, ishte përdorimi i epiteteve diell apo nuk e di, në epitete tjetër në mënyrë të shpenguar nga jote, ndërkohë që përballë kishte një politikan shqiptar për të cilët në blok, në tërësi, ka një lloj pakënaqësie kolektive që unë nuk e di nëse ti e vëre. Edhe unë, çështë momente, gjithkohën kam menduar, kupton, po në atë moment thash, jo prit se këtu pa tregohet shumë bujar dhe shumë gentleman, kupton, me përfaqësuesin e një klase politike që unë mendoj që nuk duhet jemi kaq gentleman, kupton. Ti ke qenë ai që i bëre thirrje të gjithë qelbësirave që ta rrëzonin. Jo, nuk është vetëm problemi i Berishës, ja. Do isha një soi kritike, do të thoja po një soi, nëse të njëjtën gjë do isha thënë për dikë tjetër. Ka dy probleme aty. Së pari unë e kam këtë problem që me bashkëbiseduesit e mi mundohem të jem shumë korrekt, edhe ndonjëherë kur dua t'i them ndonjë gjë të fortë, të krijoj edhe një ambient miqësor me ta. Janë dy elementë dhe portalet u treguan shumë të ndyrë, më falni për epitetin, dhe me një pjesë më përpara që unë i them atij. Në familjen time, IMM, është pediatre, dhe ajo ka votuar historikisht Sali Berishën sepse e ka patur pedagog. Dhe portalet çfarë nuk thanë. Por nga ana tjetër, në familjen time dhe sikur unë të isha në listat e Berishës apo të Bashës, i mat do votonte për PS-n dhe për Edi Ramën, sepse ka qenë një marksist i bindur deri në detaj për materializmin dialektik dhe për të majtën e tij. Familjet shqiptare kështu janë ndarë. Dhe nuk është në një turp dhe duhet ta heqim këtë pjesën e kulturës që vota duhet mbajtur e fshehte, vota duhet mbajtur sekrete, etj. Pra, IMM ka votuar gjithkohës djathtas për pedagogun e saj dhe nga ana akademike e Berishës nuk gjen njeri që t'ja hedhë poshtë atë pjesë, kurse IMA deri në fund votoi majtas për Partinë Socialiste si ish komunist i vjetër që ka qenë i nomenklaturës. Tashti, unë duke patur një personazh historik përpara, i krijova këtë ambient të ngrohtë për t'i thënë që jo ti je diell, ti je si dielli që kur ndriçon ditën, nuk lë asnjë yll tjetër të ndriçojë. Pra ti praktikisht po i thosha, duhet të fikesh. Po nuk më la çani se ndërhyri dhe po ma ngatronte pjesën dhe më nxori atë pjesën që shikose në korridor ma the ndryshe. Unë ju nxeja faktikisht dhe e lash fare pastaj. Sepse ideja ishte kjo që do t'i thosha që ti je si ai dielli që kur ndriçon ditën nuk lë asnjë yll tjetër të ndriçojë. Në këtë pozicion që ke, ti PD-n po shtrëngon fort. Karizma e Berishës nuk është një diçka që mund të vihet në dyshim. Ai ose duhet të jetë apo duhet të ishte në krye të PD-s dhe ta sillte edhe njëra të në pushtet, ose duhet i lërë vendin ndonjë ylli tjetër të ndriçojë, sepse aty ku qëndron, këtë po i thosha, aty ku je, të ndriçon aq fort sa që nuk do lësh asnjë yll tjetër të ndriçojë. Ky është mendimi. Atëherë më vjen mirë që ju keni edhe rast ta saksoni, se është saksuar, sepse është aty. Ti je sikundër dielli që kur ndriçon ditën nuk lë asnjë yll tjetër të ndriçojë. Dhe ndryri çanis do t'i thosha tani fiku pra. Tani ka ardhur koha që të fikesh. Dhe yjet zoti Nano kur fiken bën një supernova shpërthejnë. Bën një shpërthim madhështor. Dhe o kryojnë yje të rinj që ndriçojnë, ose kryojnë vrima të zeza që thithin gjithçka që ka aty afër. Unë uroj që kur Berisha të vendosi të bëj supernovën e tij, të krijoj yje të tjerë që do të ndriçojnë pastaj në. Sa unë jam i sigurt që ai do kryojë vrimin e zezë. Të dyja mundësit janë. Ti qëndroj me tënde, unë po qëndroj me time dhe ngele për të parë. Por kështu siç janë gjërat, me që ti ke qenë zëri më i fortë kur ke menduar dhe me të drejtë që pluralizmi në Shqipëri është vënë në rrezik, kështu siç janë gjërat, sërish pluralizmi është në rrezik total. Me këtë gjë nuk do ketë rotacion
as pas 3 vjetësh në qoftë se gjërat janë kështu siç janë. Me këtë që sapo the një gjë mbi bazën e cilës unë mund të bëj një ftesë të re për të marrën tjetër, sepse është temë shumë e rëndësishme. Është temë e rëndësishme, por lidhur për ta mbyllur sepse jemi në fund të bisedës tonë, bisedat tu do jenë të shkurtra. Për ta mbyllur, për të kthyer pak të eksperjenca personale e nënës tuaj, unë kam një eksperiencë personale me prindërit e mi. Në vitin 90 unë hoqa pak në mënyrë që prindërit e mi t'i konvertoja dhe t'i bëja demokrat. Dhe në momentin që unë u binda që Berisha nuk është njeriu i dur, që duhet drejtonte Partinë Demokratike dhe edhe Shqipërinë, unë fillova dhe betejën time publike kundër Berishës dhe berishizmit. Por prindërit e mi, unë i kam lënë të qetë dhe ata deri vonë, deri para 4-5 vitesh kanë votuar për Partinë Demokratike, sepse ka qenë dramatike për ata, mendoja unë, dhe traumatike. Kuptoj që unë ti rikonvertoja, se konvertimi është traumë vete. Normal. Kështu që prindërit e mi deri vonë ka qenë berishan. Ndoshta janë edhe sot, e shoh me një lloj simpatie. Nuk i kam lënë, nuk kam ushtruar asnjë lloj presioni mbi ta. Po kjo nuk na pengon ne, ty pak më ashpër dhe mua pak më butë, sepse kështu është stili im, të ushtrojmë kritikën tonë edhe mbi Berishën dhe t'i themi shiko ka ardhur koha që ti duhet marrësh vendimet e tua historike. Ishte kënaqësi që të pate këtu. Edhe për mua. Urime për emisionin dhe paç një vazhdimsi të mbarë. Faleminderit. Publicitet. Sanno che ore sono adesso, il sole sulla Rambla oggi non è lo stesso. In Francia c'è un concerto, la gente si diverte, qualcuno canta forte, qualcuno grida a morte. A Londra piove sempre ma oggi non fa male, il cielo non fa sconti neanche a un funerale. A Nice il mare rosso di fuochi e di vergogna, di gente sull'asfalto e sangue nella fogna. E questo corpo enorme che noi chiamiamo terra, ferito nei suoi organi dall'Asia all'Inghilterra, galassie di persone. Pa mirë, okej. Kjo ishte mënyra që unë gjeta për të hapur bisedën me mentor Nazarko. Shumë faleminderit që jeni në studio. Faleminderit. Edhe shumë faleminderit që jeni në episodin tim të parë, të Provokacias. E hapa kështu. Çfarë është Provokacia? Provokacia është titulli i emisionit. E kuptoj. E hapa kështu sepse mentor Nazarko, ashtu si shumë të tjerë, ka bërë reagimin e vetë lidhur me suksesin e Ermal Medës në festivalin e Sanremos. Ka bërë një shkrim në portalin Konica.al, i cili është portal që drejtohet nga Nazarkot. Dhe aty më bën përshtypje një numër qëndrimesh. Bile mbi të gjitha më bërë përshtypje titulli. Ermal Meta, produkt fieri apo Italia. Më goditi ky titull, sepse sapo lexova thash, mentor, me vërtet do të vënd dyshim që ai nuk është produkt fieri? Ishte, tash jemi përfshirë gjithë sindromin Provokacia. Jo, pa nuk është provokim. Jo, dhe unë shpesherë... E unë doftoj do të më thuash tani, edhe më bidhesh dhe mua. Sigurisht, në qoftë se do të nisemi pa bërë filozofi nga teoria e origjinës, nga fakti që i ka patur një nën violiniste që ka përcaktuar shumë në kulturën muzikore ti që formohet që në fëmijëria është edhe produkt fieri, pa diskutim. Edhe fieri dihet që është një qytet që ka një substrakt kulturor, intelektual, ka qenë industria naftës, aty shkonin në familje ekspertësh, inxhinierë, nuk është parancë, por sigurisht unë kam dashur të provokoj një lloj si ti ke dashur të provokosh me një shprehje që tregon sindromin e frikës serbëve nga shqiptarët me fjalën Provokacia. Këtë ke vendosur ti bësh emër emisionit tënd dhe nisu nga i bësh bisedimi jot i suksesshëm atë gazetarit serb. Megjithëse ma përmendën për herë dytë termin Provokacia, unë e kam shpjeguar edhe pata një hyrje, pata një monolog, po duhet të them që një nga qëllimet ishte edhe ky. Duhet të them gjithë njerëzve, kupton që serbët janë fëmijët tanë, grekët janë fëmijët tanë, duhet të mësojmë, ata janë, do jenë përjetësisht. Pa diskutim. Tani kur e pash këtë këngë, nga afëria me ty, dhe nga afëria që ne të dy kemi patur me kulturën italiane, kemi jetuar atje. Imagjinon ti se çfarë do thotë që një figurë shqiptare si ky, e ardhur nga fieri, mund të kishte ardhur nga një vend tjetër, të shndrohet në motiv i ditës, i momenteve të veçanta të rinisë italiane. Domethënë, kudo që është ajo, një shqiptar që shndrohet pra në një motiv identifikues, madje edhe një made in Italy për
muzikën italiane më. Kjo është diçka e jashtëzakonshme që ka bërë një shqiptar, duhet me vlerësu këtë. Jo, Tori, patriotizmi është një gjë që është më shumë emocionale. Unë jam duke thënë që si ai shqiptar po shndrohet momenti identifikus italian. Dhe jo vetëm ai, është Kledi Kadiu, Ambeta Toromani, pranarët shqiptarët po pranohen, italianët po konsiderojnë sikur kultura e jonë është një vijim natyral i kulturës tyre, dhe janë asjellta. Bile një miku im, unë shkrimin e kam shikuar, një miku im thotë, shiko thotë jeni pjesë e Shqipërisë Veneta, dhe l'Albania Veneta. Të kuptim, kjo është diçka e jashtëzakonshme, nuk është diçka e thjeshtë marketingu e kujtun se çfarë. Qëndrimi im është ky. Këto që shqiptarët që kanë shkëlqyer në Itali, në fusha ndryshme, unë i shoh si suksese individuale. Sigurisht, El Said Hysaj është shkodrano, edhe unë kur e shoh që luan bukur me Napolin, ose luan me Napolin, ose kur mra vesh që kërkohet dhe nga skuadra më të mëdha se Napoli, unë edhe vetë, që unë nuk se mbajmë në si thuash, në një nacionalist, një ndërkryer, po kam një lloj emocioni edhe unë vetë. Edhe për këtë, e kam ndjekur në Sanremon, të 5 netët, edhe më pëlqente shumë fakti që Ermal Meta po veçoj si performues i mirë, si ka nga me bukur, edhe mund fitonte, e kam ndjekur deri në fund, deri në momentin që fitoj, edhe e provova këtë emocionin e bukur. Bile e falenderoj publikisht Ermal Meta, që ma dha këtë emocion. Por nga ana tjetër, kur bëjmë analizën e fenomenit Ermal Meta, unë e konsideroj një sukses italian, të asaj shoqërie, të asaj kulture. Po pa diskutim, në një kuptim, më shko mund të jetë edhe. Dhe më thënë, ti për në këtë sistemin tënd universal dijeve, gjykime, qëndrime që ke krijuar, ti mendon që ke arrit konkluzionet e epërme, s'do të rishikosh. Jo, jam i hapur, ti do me frenu çdo përpjekje shqiptare për të ngjarë, për të glorifikuar veten. Kjo është fisnike nga ana jote, por ajo çfarë duhet thënë, duhet pranuar kjo. Shiko, shqiptarët sot afro gjysmë e tyre jetojnë jashtë vendit. Ky njeri është duke edhe në motiv krenarie, shqiptarëve që jetojnë në Itali, po edhe jashtë, që me u ballafaqu me bashkëmoshatarët e tyre, atje në ato mikrouniversitet e tyre, për të u ballafaqu me krenarisht, diçka e jashtëzakonshme. Për këtë ndjej, unë e kam parë, unë e quaj ringjallje moderne të kombësh, unë e kam parë në Evropiane e futbollit. I pesë që ai ishte ajo shfaqje jashtëzakonshme e shqiptarëve, që ishin kryesisht bie emigrantësh, që shkonin në Francë, harxhonin bileta, për t'i tregu botës si ne jemi, kjo është diçka e jashtëzakonshme. Edhe Ermali e nxit këtë. Tani ku shkojmë te çfarë suksesi është italian. Italianët e kanë integruar, e kanë pranuar që një shqiptar në Greqi ndoshta mund ta pranon më me vështirësi ose në Serbi, por është dhe shqiptar. Individi shqiptar i vendosur në një sistem, në një ekip rregullash, kulture, italiane, perëndimore në përgjithësi, i shpërfaq në mënyrë më të suksesshme cilësitë e veta. Kjo është ajo ç'a mendoj. Editori ç'a m'pëlqeu mua në mënyrë paradoksale. Ti edhe këtu mund të bësh atë ndryrën tënde, mund të thuash. Po ti tani kjo është optika jote. Unë kam ndjekur këto intervistat e Ermal Medës pak para festivalit, po sidomos gjatë festivalit dhe në fund fare. Edhe në asnjë moment, as në skenën e Sanremos, ai nuk e eci kësaj ane, nuk është se e kishte merak të thoshe që unë jam shqiptar, edhe që nga gjëra që më ka pëlqyer shumë. Ai ishte një artist italian. Është këshilluar nga ekspertët e marketingut aty, se ai italian dhe bezdisi. Ai Salila e bëri foli shqip, gabim bëri, këtu në një kuptim se kush? Elsa Lila, ka qenë Sanremo, ka folur shqip. Gabim ka bërë nga pikpamja e marketingut, se ajo është interesu të shesit disje, edhe ai falenderoj shtëpinë e vet diskografike se ajo i ka këshilluar. Për mua gabim ka bërë, ose më mend atë. Elsa foli shqip. Foli shqip, në Sanremo. Nuk e di, për mua Ermal Meta bëri mirë që nuk tregoi asnjë lloj padurimi për të manifestuar atë identitetin e vet të origjinës, sepse ai është, unë kam përshtypjen që ai ndihet më shumë italian se kulturalisht, sepse botërisht i njohur ky fakt që ai është shqiptar. Tashmë shqiptarët pranojnë, ky është hopi cilësor, mendor që i kanë dhënë shqiptarët shoqërisë italiane. Ti pranojnë si natyral që shqiptarët fitojnë Amiqit, fitojnë Sanremo. Kjo është diçka e jashtëzakonshme, beso mua dhe ai është tani idhulli i femrave italiane apo jo. Dhe unë në shkrim sillja shembullin e Kledi Kadiu, cili gjithashtu u shndrua një fenomen suksesi. Kur çoja nipin tim në kopsht në Bari, ky vjen nga Bari, domethënë, dhe edukatorët që ishin vajza të reja donin numrin e Kledit. Ky është, domethënë që
mos kujtoj që italianët e neglizhojnë faktin që është shqiptar, por tashmë e pranojnë si diçka natyrale. Kjo, shiko, ne kemi jetu, besoj edhe ti të njëjtën gjë, Italinë në momentet e eksodit parë të marsit të 91-shit, kur shqiptarët me shpejtësi pas episodit solidaritetit u bën figurat të urryer nga popullsia e gjerë italiane. Dhe po shifja, shkoja në universitet, po shifja se si titujt e parë ishin gjithmonë shqiptarë. Pastaj, ndodhi ardhja masive rumunëve, dhe jam tronditur një herë, po dhe jam kënaqur sinikisht, kur në gazetën Corriere Adriatico të Peskarës, titulli ishte zihen dy rumun, i kafshojnë veshin sheshin e kuesturës, njeri tjetër. Ta shë po shqyqyrë që erdhën rumunit që na zënë këta vendin e parë për lajmet të qia. Këta po bëjnë lajmet mira, është diçka jashtëzakonshme. Gjo, absolutisht po bëjnë lajmet mira dhe nga nga tjetër nuk ka si gjë shqiptarët, e kanë mundësin të jenë krenarë, me qatë duan vetë, me këtë, edhe me personazhe tjerë që janë të orgjithë shqiptare, po janë jashtë. Por, pati disa reagime këtu, që mua nuk më pëlqejnë, sepse kërkojnë... Ishin masiv, ishin dominant, jo, ishin veçant, ishin cilësor. Edhe politikës, nëzitojnë që ta bëjnë monopol një sukses që su takon atyre ndërkohë që du të përpiqen të kryojnë këtu një vënd normal ku sukseset të mbinë këtu edhe të zhvillohen këtu. Kjo është pjesa që në cilën ne bashkohemi, që në nxitjen në ndryshimin e përfiturimit italianëve për shqiptarët, Ermali, Kledi, sportistët, futbollistët ka një ndikim të jashtëzakonshëm, për cilën ne iglitare, duhet i heqim kapelen, nuk ka diskutim. Që shqiptarët kanë diçka të veçantë, jo thjesht talente individuale, por kanë diçka që është e lidhur me formimin e tyre, me shkollën ruse nëse do ta pranojmë, kjo do të pëlqejë ty. Shkollën ruse të artit, nga cilët vinë gjyshrit, baballarët e Ermalit, apo se çfarë, të cilët i kanë dhënë baletit shqiptar, i kanë dhënë një shkollë, nën shkollë të asaj ruse, dhe përpasoj shqiptarët ku shkojnë në Itali, ku shkojnë perëndim shkëlqejnë. Kjo është e parë. E dyta, çështja e sistemit. Ti ke drejtë, domethënë që kjo që ndodhi me Ermalin shtron pikpyetjen që pse shqiptarët kur shkojnë nëpër sisteme të përparuara, të disiplinuara ose disiplinues, arrin shkëlqej. Problemi është si ta krijojmë këtu një sistem. Disa shqiptarë, disa shqiptarë, po nuk, domethënë edhe për imagjinat italian nuk është diçka e zakonshme që vetëm shqiptarët fitojnë amiqë ose shkëlqejnë amiqë. Edhe Sanremo, në shkrimin tënd, edhe Sanremo shiko, ka pasur Ana Oksa. Ana Oksa, e cila gjithashtu vjen nga Bari, ka jetuar me nën italiane me baba shqiptar, e ka theksuar shqiptarsinë e vet. Kështu që ne s'kemi që ti frenojmë ata, ku të bëjmë marketing kombëtar. Në shkrimin tënd ishte një frazë që, me fjalë, ti e vije në gojën e disa njerëzve, po nuk është çudi ta mendosh dhe vetë që ne shqiptarët jemi një raca më e veçantë e botës. Jo, përkundër, jo, nuk e besoj atë, po disa cilësi të shqiptarëve të vendosura në një sistem disiplinuar shkëlqejnë. Dhe kjo, këtë e thot dhe shumë shif kombëtarën e futbollit, De Biasi, që unë e merr për shembull aty, përdor atë një pjesë nga Child Haroldi i Lordi Byron, thot të rrep bitë shqipës, thot mira e kanë cilësit, po të kishin më të arrira. Domethënë ai vën theks individualizmin shqiptar, që shqiptarët nuk janë shndruar ende në qenie vetëdijshme për kombëtarsinë e vet. Dhe më kujtohet nga libri i historisë sotme, historisë kontemporane të Italisë, në cilën në Universitetin Italiane, këtë tekst nuk e ka bërë një italian, e ka bërë një anglez. Më kujtohet, i cili dhe ka marrë më shullur një notë, vetëm pse nuk e citova saktësisht. Cila është cilësia që dallon italian nga kombet e tjerë? E kisha harruar këtë për kufizimin e këtij profesorit anglez, është egoizmi familjar. Për analogji, shqiptarët ende janë individ, nuk kanë kriju sistem, duhet krijojnë sistem në vendin e tyre. Është pjesa në cilën ne bashkohemi. Mund të bëjnë lajmet mira shqiptarët, edhe kur vinë janë produkte shqiptare, një lloj siç bëjnë vendet vogla si Islanda, Letonia, apo vendet tjera, domethënë vende nordike. Pra ne sigurisht kjo është pjesa në cilën jemi në një gjatësi vale. Ti përmendë si padashje Greqinë për treguar që Greqia nuk është nga ato shoqëri, si thua, të huaj që lejojnë. Edhe Serbinë. Serbia po e po.
duke qenë se unë me të ftuarit e parë kam folur për Greqinë, dhe ka qenë edhe kjo padashje, nuk se ka qenë diçka e programuar nga unë, edhe për ta bërë Greqinë kështu si një leitmotiv të gjithë programit, duhet ndalemi pak këtu, me të ndrojmë pak bisedën, e përshëndesim Ermal Medën, nëse bëm aki. Për Serbinë, du me thënë diçka që lidhet me provokacija. Unë kam qenë vizitën e 2 të Ramës. Rama sigurisht është një ekzibicionist i pa fre dhe vanitoz, po i bërë një lloj shoku kulturor shoqërisë serbe, dhe kur ishte në vizitën e 2, mua mu duk habit se fakti që edhe policet, femra, të protokollit, të rinë zakonshëm që përplaseshin me të, që punuan me të, donin të bënin fotografi me Ramën. Donë se aji i fyu në shpinë e vetë, apo në shpinë e vetë i tha që... Po i tha, do të njihni Kosovën, se Kosova është shteti pavarur, nuk ju takon juve. Ishte një shok kulturor për ta. I ka goditur. I ka goditur. Kështu që provokacija funksionoi në rastin e tij. Unë kam pas... Për Greqinë dojmë... Kam pas 3 biseda që kishin në fokus Greqinë, këtë marrëveshjen e fundit që po tentohet të lidhe me disë qeverisë shqiptare dhe qeverisë greke. Pra të du të më shepyt se për Ermalin... Okej, unë për Ermalin lexova shkrimin edhe më bëri përshtypje, ai që më bëri përshtypje. Po për këtë, unë sapo ka filluar programin edhe do të ftoj her pas here, sepse e njoh ekspertizën tënde për të çështje, ashtu si edhe për çështje tjera, kështu që jam i hapur për të pas ty si të ftuar. Edhe një nga shqetësimet e mia mendor ka të bëjë me faktin që këtu në Shqipëri, okej, ka dhe Greqi, ka dhe Serbi, është mua betjetër, po flasim për vendin tonë. Këtu në Shqipëri ka disa qarqe, ose le të themi, disa individ që mendojnë se interesi ynë kombëtar mbrohet duke kultivuar urrëti për fqinjët. Teza ime, unë e thash edhe te monologu ime cilin hava këtë program. Teza ime është interesi ynë kombëtar dhe çdo interes kombëtar në përgjithësi mbrohet duke promovuar marrëdhëniet e fqinjësisë mirë, jo duke ushqyer urrëtie. Po unë shoh njerëz që si thuaç, ja besojnë të ardhmen e tyre urrëtit që kanë për fqinjët, për Greqinë, për Serbinë. Shiko, kjo do të thonë që ti ke për shkak të pozitës tënde të lartë, pozitës tonë intelektuale, ndikimit tënd, ti ke një dobia jote shoqërore që pa diskutueshme. Por dhe urrëtia sigurisht është diçka e dënueshme, shoqërisht dhe nuk ka diskutim. Biem dakord në një pjesë të asaj që ti thua që shkon nëse ne fqinjët janë duke na mashtruar, duke na dominuar, duke na kontrolluar. Nuk është faji tyre, është faji jonë. Domethënë ne nuk kemi treguar të aftë që ta interpretojmë drejt, ta mbrojmë drejt interesin tonë, por jemi për këtë punë kemi qeverinë, le ta bëj qeveria jonë, por ne ka fjalën e shoqëria poshtë, Sigurisht, por një pjesë e kësaj ndjeshmërie për e cila synon të tregojë që fqinji është i keq, vjen edhe për shkak se fqinji me vërtet ndonjëherë, fqinjët tanë ndonjëherë rastin e Greqisë, përpiqen që të shesin për flori atë që nuk është flori. Për shumë, po marrim rastin e Greqisë. Greqia, rastin e kryepeshkopit Janulladës, e shesin kontributin e tij sikur është diçka e jashtëzakonshme në ndihmë të ngritjes kishës sonë ortodokse. Ndërkohë kur jam vetëm unë ose ndër të paktit ose më cilësori që artikuloj tezë që mund të gjaj paradoks. Po, ai si i huaj ndoshta arriti që të ka përcente ato sherret e bëshme që mund të ishin krijuar për vimësim, për kush do ta udhëhiqte kishën. Këtë po. Por në pikpamje të kontributit financiar, a e di i dashur Mustafa që shumë bamirës shqiptarë, të cilat i kanë dhënë Greqisë godinat kryesore, institucionet kryesore, me paratë e tyre, i kanë dhënë shkolla, sistem shkollor, po flas për zhapat, po flas për Lacos, po flas për Arsakeot, kanë dhënë para ekskluzivisht në testamentet e tyre për ngritjen e kishës shqiptare. Këto para i ka përdorur kryepeshkopi Janulladës. Kur thot ai që unë kam përdorur paratë e miqve të kryepeshkopit, do duhet të jetë më transparent dhe të thotë mos vallë janë paratë shqiptarëve që kanë lënë për kishën shqiptare. Ajo shkolla greke që Arsakeot është një shqiptar nga Përmeti, i cili ka qenë e çuditshme është kjo që shqiptarët që janë bamirës të Greqisë, po është fakt. I ka lënë për të ngritur shkolla në Shqipëri. Dhe këtë kuptim ka përdorur paratë e shqiptarëve. Kjo duhet të thënë, pra, momentin kur fqinjët
e di që u hap një temë gjatë. Përshtypja ime po fshinjet shesin diçka e cila është jo 100% është, do duhet krijohet një vetdije që po na gënjen. Jam duke menduar që ti do jesh i ftuar im her pas here, edhe për këtë çështje, po edhe për çështje tjera. Kështu që për sonte duhet ta mbyllim këtu duke të falenderuar që ishe me mua. Edhe unë të falenderoj që ma dhe rastin që në premierën të isha me ty. Po. Mirë atëre, ky është edhe fundi programit për sonde, ku unë pata të ftuar Koço Kokëdhimën, pata të ftuar Mesila Dodën, Arjan Curin dhe Nazarko që kam akoma këtu. Bashkë do shifemi të martë në ardhshme, deri atëherë programi mbyllet.